Trendi i emrave të popularizuar në Shqipëri gjatë 2023. Në Shqipëri, përzgjedhja e emrave të fëmijëve për vitin 2023 tregon një rikthim të emrave tradicional dhe atyre me rëndësi historike. Prindërit po kthehen në rënjët e tyre, duke zgjedhur emra që pasqyrojnë kulturën dhe identitetin shqiptar. Analiza e tendencave të reja të emrave për fëmijët në Shqipëri gjatë vitit 2023 sugjeron një interes të shtuar për emrat që simbolizojnë fortesë dhe karakter. Kjo tregon një dëshirë të prindërve për të lënë një trashëgimi të fortë dhe pozitiv për brezat e ardhshëm. Lista e top 20 emrave të preferuar për djemë në Shqipëri në 2023 shfaq një përzierje të bukur mes modernes dhe tradicionales. Emrat e zgjedhur reflektojnë një krenari kombëtar dhe vlerësim për origjinën dhe kuptimin e thellë. Për vajzat, lista e top 20 emrave të preferuar në Shqipëri në 2023 vjen në pamje një tendencë për emra që rrjedhin sinonim të lehta për kupton dhe në kuptim të bukur. Këto emra janë zgjedhur me shpresën për të sjellë bukurinë dhe hir në jetët e tyre. Rëndësia e kuptimit të emrave në zgjedhjen e prindërve shqiptar në 2023 është më e lartë se kur. Emrat janë jo vetëm një etiket për identifikim, por edhe një dëshirë për të ndikuar pozitivisht në fatin dhe karakterin e fëmijës. Ndikimi i kulturës dhe traditës në zgjedhjen e emrave të fëmijëve në Shqipëri është thellësisht i rënjosur. Prindërit shpesh përzgjedhin emra që pasqyrojnë vlerat dhe trashëgiminë e tyre kulturore. Kjo zgjedhje shërben si një urë mes brezave, duke ruajtur lidhjen me të kaluarën dhe duke e çuar atë në të ardhmen. Emrat e rrallë por të bukur shqiptar që janë rikthyer në modë në 2023 tregojnë një kthim në origjinë dhe një vlerësim të thellë për unicitetin. Prindërit janë të tërhequr nga emrat që kombinojnë bukurinë e tingullit me një ndjenjë të fortë të identitetit kombëtar. Krahasimi i listave të emrave më të përdorur në Shqipëri ndër vite, përfshirë 2023, tregon një evoluim në preferencat e prindërve. Ndërsa disa emra ruajnë një popularitet të qëndrueshëm, të tjerë reflektojnë ndryshime në shoqëri dhe kulturë. Personazhet publike kanë një ndikim të dukshëm në zgjedhjen e emrave të fëmijëve në Shqipëri. Prindërit shpesh zgjedhin emrat e personazheve të adhuruar për të përqyer cilësi të caktuara të fëmijëve të tyre. Emrat më të përdorur për gjinat në Shqipëri gjatë vitit 2023 tregojnë një preferencë për kombinimet që janë harmonike dhe kuptimtare. Kjo zgjedhje reflekton dëshirën për të ruajtur një lidhje të veçantë me gjinat, duke i bërë ata të ndjehen të lidhur jo vetëm nga lindja. Në vitin 2023, prindërit shqiptarëve kanë drejtuar vëmendjen drejt zgjedhjes së emrave unik dhe të rrallë për fëmijët e tyre. Kjo tendencë pasqyron dëshirën për të dalë nga norma dhe për të ofruar një identitet të veçantë për brezën e ri. Emrat si Erion, Lir dhe Hader janë vetëm disa shembuj që simbolizojnë bukurinë dhe originalitetin në zgjedhjen e emrave. Në zonat urbane dhe ato rurale të Shqipërisë, lista e emrave të preferuar ka ndryshime të ndryshme. Ndërsa në qytete të ndërit zgjedhin emra më modern dhe ndër kombëtar, në zonat rurale ndizitojnë emrat tradicional dhe ata në rënjë të fera në kulturën shqiptarë. Kjo ndarje tregon se si mjedisi dhe mënyra e jetesës ndikojnë në zgjedhjen e emrave. Tendencat verore dhe dimërore në zgjedhjen e emrave gjatë vitit 2023 kanë sjellë një gam të gjerë të emrave të frymëzuar nga natyra dhe stili. Emra si Putja apo Vajza në Herë dhe Dëgor për gjerë në dimër janë bërë të preferuar, duke pasqyruar bukurinë dhe elementet unik të çdo stine. Influencën e serialeve dhe filmave në zgjedhjen e emrave të fëmijëve në Shqipëri nuk mund ta ignorojmë. Personazhet karizmatik dhe të dashur nga ekranet janë bërë burim frymëzimi për emrat e rinj. Kjo tregon se si kultura pop dhe mediat ndikojnë drejt për drejt në perceptimet dhe zgjedhjet e prindërve. Prindërit shqiptar në 2023 kanë kërkuar gjithashtu emra që simbolizojnë forcë dhe guxim për fëmijët e tyre. Emra si Skënder, Leo dhe Trimi janë zgjedhur për të përcjellë vlerat e tyre, duke u bërë jo vetëm një emër, por një dëshirë për karakterin dhe fatin e fëmijës. Historit pas emrave janë po aq të rëndësishme sa dhe emrat vetë. Në Shqipëri, 2023 solli një rikthim të emrave me rënje të thella historike dhe kuptim plot. Prindërit zgjodhën emra që pasqyrojnë jo vetëm identitetin kulturor, por edhe historik të fuqishme dhe inspiruese. Zgjedhja e emrave me origjinë fetare po ashtu theksoi një tendencë në rritje në Shqipëri gjatë vitit 2023. Emrat si Maria dhe Gjergj, që gjenden në fund të traditave fetare,
përbënë zhjetër populore për të prinderit që dëshirojnë të ndajnë vlerat të tjera spirituale në brezën e ri. Emra të kombinuar rëbënë një trend i ri dhe inovativ në zhjetër në emrave të fëmijëve në Shqipëri. Kombinimi i emrave tradicionale me ato modern kryon një ndim unikiteti dhe personaliteti, duke reflektuar një qasje më të hapur ndaj identitetit individual. Rrjetet sociale kanë luajtur një rol të padiskutueshëm në popularitetin e emrave të fëmijëve në Shqipëri. Emrat që shfaqen në profilet e influencuesve të njohur u bën shpejt të dëshiruar nga prindërit e rinj, duke treguar fuqinë e mediave sociale në formimin e tendencave. Ndërsa hedhin një vështrim drejtësor armës, është e qartë se tendencat e emrave për fëmijët në Shqipëri do të vazhdojnë të ndryshojnë. Inovacioni dhe kthimi tek tradita do të bashkëjetojnë, duke krijuar një mozaik emrash që pasqyrojnë një shoqëri në lëvizje dhe evolim.